E thashtë që gjatë kësaj të djele, do të kemi misafer të cilët disa i kam për herë, shumicën në fakt i kam për herë të parë, është interesante. Dhe së mundem e besu që pas 13 vite është mija punë televizion edhe me emisionin Javor, ka ende misafer të cilët nuk i kam pas. Pak po mbjem e murzit, pak po atruar, por nuk e di, nuk është pa i askujt këtu, po thjesht ja që një moment ka ardhë i tirë dhe unë ju tregova që është në hyrjet e emisionit, kemi knatësin që unë do të mësaj edhe unë më tepër, po edhe ju për aktoren Vlora Merovci. Faleminderit shumë që erdhe, dashur. Faleminderit më thjesht. Më bu që i feta thash edhe para se të him kështu ta mam zyrtare është të më gjerim, po nuk të kam pas asë një herë edhe jëm rritu të po në ekran, të e po atë familjen që e kemi pas model gjitha shpiq tona shqiptare, edhe shumë knatësimit pas për ofër edhe me kuptu qka është të bo Vlora për gjatë gjithë këtyre kove, edhe sa në fakt nostalgji ka për kohën e dikush. Me përshambull, në komentet e tila, si kurone që ta shtabona, të kam po edhe jam rritë duke të po, si reagon ose qka të këthen kjo? Jo, kjo është, kjo këto e ndëgjojmë shumë. Nuk më pëlqen shumë, si të tregon që e plok shumë. Po, tash, shumë është interesant që kur vë dalë me fëmi, zakonisht këta kamarira që të shërbenë, gjithë më thojnë, unë i jom rritë me ty, unë i jom rritë me ty, ta shvite mi përbojnë hajgare si punë, për thojnë, a u rritë këpë ty. Po këto e ndëgjojme dhe është normal, se këta jo në gjenerat ma e rekshtu, që ka qenë interesant, po këthe historinë, kur shkova mu vakcinu për COVID, doktori. Ta është e nga doktorat, gjithë kemi po autoritet, a i vjetër, a i që t'ka që bo abjadit të doktoreve, t'je ke po një doktor me flok të bardha, e kemi një farë figuret madhe, edhe a i tha, doktori, mi boni ato pytjet cilat bonë bazë, para se mu injektu, edhe më tha, une jo mrit me ty, ozë, urna, ta është doktori mrit me ty, gjithë moni, doktorat jënë matë vjetër, zëna, ja, që aty ju të shprova shumë. Pas ka qenë doktori që në ratës fundin. Më ndesh, ko vaj pyta, që këne motrës, ajo e ka shoqe një doktoresh në gjenatnit, ta është të vjeti ka ajo, ta njështë të gjasht. Kërë logarita une, një doktor, 26 vjeqar, a i seriali veç ka përfundu që 11 vjetë, ka fillu në 2000-ën, ajo pi bjenë është, oke, adin a i ka qenë fmi, veç adin doktori me thonë një mrit me ty. E bukur pas ka shtë një. E shumë qëtë shumë. Një me në feks kretu, imaginëm që është doktora për bërë, dhe pak... Po. Se i nam su si dvogla, gjithmonë, se gjithë e utash në aqë u dikush përdore, adit e doktori, dhe ju ko një madhe që na kema pas fix, dhe ma prej ty, ne, po. Po edhe ajo, po një doktor me thonë, në një mrit me ty, po e përjetova. E bukur, dërsa më the që fëmije tash më e kanë marrë, veç, sigurisht, ju karo me që në ofërte me një komente tila, po në filimet e para, dhe më thonë të komenteve të para, ose edhe pytjet e tënë të para, rrët kësoj reagimit për kush është mami, adin? Jo, pytjet kanë njësë me, se mu, veç njërës, do më thonë familja, edhe shoqënia pak ma ofërt, shoqënia me cilin një më shoqënu, ata më kanë thirë gjithmonë Vlorë. Ndërso, ata cilët më kanë njoftë qytetarë dhe Kosovës, mas serialit, gjithë më kanë thirë Alma dhe vazhdojnë me më thirë Alma. Dhe më thonë, mu alatë gjithë ata cilët si kom njoftë, para seriali gjithë në thrasin Alma dhe unë e këthena se jo me mësu me më dëgju. Që ta kështë të pëtë a këthe? Po jo, këthena se 10 vjetë e kanë dëgju, 10 vjetë më kanë thirë, unë e kom alo edhe në, edhe sot e kësaj dite, hi me bledi që ka me boki, më thonë Alma këto, Alma këto. Edhe kjo ka qenë pytja e pare filmive. Këtu kanë fillu pytjet, nëna pëse Alma, nëna kështë ka qenë, nëna tha Alma, e pëse u këthime si tha Alma. Te kjo, te emni kanë qenë pytjet e para dhe shpjegimet e para rreth serialit kanë qenë të emërtimi Alma. Qëka të mungëm prej aso e kohë, Lur? Shumë është interesant, se kërë e përfundën, do këtë që, okej, u shlirove. Dhe të mos kërë buo nga gjatë. Dhe të vjetë shumë, një është e konsumume, edhe thush miru bo, bile thush, nështë të më rodosh ma heret, është shumë interesant edhe është mosha këtu, për gjithë shka vrej ishë kjo mosha, shumë përgjigje i djenë. Se bre mosha, atë 28 ka i ke bo që të është. Po, 29 i bona në kërë. E, 29, po. Po, është përgjigje shumë pytjeve. Edhe në fillim, okej, krejt, po tu ka lu vitet, definitivisht tu ka lu vitet, janë njësë mu rritë nostalgia. Rritët nostalgia, jo për punë qaq, po so për ritmin ditor cilin e ke pas me shoqëni, me kolegë. Se ta është ti pos raportit të punës, na ma shumë kena pas raport një corë. Adin, do me thonë, ke pas mardhanje pune, po mardhanje shoqënore, ke pas
njëherë, mande i raporte pune, se... Dhe tash... Një kryu familje... Po, edhe të mungon koha e kalume që ashtu me kolegë, kafet, muhabeti, disponimi, humori, humori tavolinave, kjo të mungon. Edhe, adin, me kalume në kohës, po, kom fillu me ndje nostalgji për atë kohë. Dhe ke mendu në një rikthem të mundshëm, sigurisht jo me familjen, sepse është donë edhe shumë vite më përpara, kur u bë një rikthem, sepse naso kohë dy seriale kanë qenë të cilat e kam pas një shikueshmëri, ka qenë Familja dhe Kafenia Jonë pas disa viteve. Veç pëlqyeshmëria ka qenë më e madhe në Familje. Ok, unë e këmë këshirë dygat, pa da? Unë e mbroj që thamë, në falë. Ok, me të që e mbroj televizionin të. Me të drejtë, plëtsisht. Por që nuk, gjithë mund kanë egzistu këto pytje, ca do të ketë një rikësem të familjes, edhe një përgjigje shumë e prirë është donë që jo. E keni pas ju brenda, keni pas në njëherë tentativa për brenda që të ndlidhen e... Ka pas në një sëri që na nuk e dim. Jo, nuk kemi pas. Na mblidhemi, për qef, po jo, tentativë për me fillu di qka të re nuk kemi pas. Do shta pse që ajo konsumimi dhe dëveqar. Po, unë e kur nuk thamë që na në një të ardhme kemi me mujtë me punu di qka bashkë. Kur vjen ajo pika që se cilit kam me kap nostalgia në atë mas, që dhëtë, a hajde po fillojmë di qka, po jo, se rikëthimi kur nuk është si kur era e parë, do me thonë era e dytë, së mundet me qenë, për shtypja e parë është e para, edhe nuk bëtë kur e dyta. Edhe kështu që na nuk e kemi pas ato, për nuk thëmë që nuk mundet me ndodhë. Okej, edhe the që sigurisht nuk kuptohet që kur je për gjatë shumë viteve bashk me kolegë, kryohet raport shumë shëshnur, familjar, edhe definitivisht mishnuhesh me stafin. Mandej, ndodhe shkputja, edhe sa keni arrit me imbajt ato, ato kontakte, me thonë, apo me kë edhe sot dhe asaj dite këndë është raport më të, s'po them në baza aditore, dëgjoheni ose takoheni, por që të mblidheni me raste. Ne kemi një grupë ku jemi të gjithë, edhe mblidhemi të gjithë, po tash nëse veç po pyth specifikisht me dikend mi emnu, une po muj me emnu, me skenaristën Visore Aliu, edhe me aktorin Lua Njoha, kemi një shoqëni pak ma të ngusht, edhe ma i dojmë gjonat ma të përditshme, edhe ma tonat të zemrës, kështu që i përmenda me emrë, se për ndryshe kemi edhe takime që i kemi gjithë zbashku. Okej, edhe pse pikresht me këta dy, qka ju lidh juve të treve? Se din ashta... Qka ju bashkon, sepse duhet ketë një, duhet jenë karakterin dështa që janë përshtatur gjithmonë më smiri, sepse në një kost ashtë madhe, ju të gjithë munden me, ju në kuptimin që të keni diçka kundër njëri tjetërit, po thjesht nuk shkojnë si tipe. Për shembull, këta kamermanat mirë, janë djemë të mirë, por nuk ka që shako, sigurisht. Jo, na kemi shku gjithë, na kena qenë pak, vetë, edhe për një me kemi shkun, nuk e thojnë a kur vetë sa për me thonë, sinqerisht e kom, nuk e kena bëtë shumë pahile, atë punë edhe atë shoqni, edhe krejtë kena shku me krejtë, nuk, nashta do këtë shumë numëri malë qush keni bo, po për një me kemi bo shumë, edhe për një me se s'ka qenë punë individuale, ka qenë punë kolektive, dhe krejtë kemi punu për një punë cilësore në fonda, edhe kemi bo me krejtë se u konë dash një pahile. Dhe shpesher qëtëtarët e di me përmende dhe ti që ndodhë dhe sot e asaj dite që trasin emër të personajit në cilin e ke lujt, por ndodhë që qëtëtarët shpesher ti mendojnë që situatat që pojshohin në ekran të një seriali apo filmit, mendojnë që edhe egzistojnë në realitet. Për shembol, a ka ndodhë diqka e til, unë e kam dëgju një bised me disa mishtë mi, për shembol, shumë prej atyre qifteve që kanë qenë ndërshta në serial, kanë mendu që janë edhe bashkëshort një jetën reale. Ok, këto janë gjonat në gjithë vend, adhe në është qështje edhe mentaliteti edhe, pos nuk janë qështje që ti nalë është me menu në to, ato kalojnë gjithë ku shka një mendim caktun për dikon aty, për një lidhje, për një bashkim, për një asi, po të e kena kalu si kur gjo. Okej, nërsa sot me qenë se neve të djelen këtu pim kafe dhe të buf mira, ku ka e mirë? Po për qenë. Okej, të djelet e të marë... Ta nëse me që kemi si duhet me fi. Pa tjetër, mu ka aftof pak, po s'ka dërë të marim tjetërën. Që shenë të djelat e tua, zakonesht? Je ma e vonë në vikend, sepse këtë vikendit... Kur? Kur që me vonë? Kur e që? Unë e jam shumë e hershme. Gjithë mund këm qenë shumë e hershme dhe vazhdoj me qenë shumë e hershme.
4-5 orë gjumë mjaftojnë, varsësisht në ora so, bime flajtën e 5 deri në 6, gjithmonë jo mes gjume. Kom pas fëmijë të vegjël, s'kom pas hiç fëmijë, ka qenë njëjtë, kom pas fëmijë, 7 xhanit, jo më shumë hershme, dhe vikendet nuk i vrej prej ditëve tjera të javës. Okej. Okay. Ku ka interesant kjo, me zakonit krejta në kohë. Shumë pak gjumë nevojitët, edhe me 3-4 orë muj me funksionu krejt njët, po kështu që një 5 orë e... Se di, shumë shpejt në gopëm me gjumë. Ndërsa të djelave, keni na i farituali, kështu që i caktoni krejt edhe e dini që djelë mësë me bu planeve të anake, sëpse keni mi umbrit me bu një x aktivitet. Që këtu, vikendet, ndryshojnë varësisht prej moshës së fëmijëve. Mm-hmm. Kjo është shumë e vërtetë. Do të thonë kur janë ata më të vegjël, ti i gjithçysh i përshtatesh aty në, se ti i përgjegjesh përgjegjësive të tyre, edhe i përshtatesh që dush patjetër me kalun në natyrë. Mm-hmm. Edhe ato janë vetë dashme vendosur në bujari, ku po shkojmë sot, ku piqojmë sot, çka po bëjmë sot, normal, edhe me familjar, nanën, babin, motrën, gjithmonë kemi bërë diçka që ata më pas vikendin në një ambient të hapën, do me thonë një më mbajtë bjullë. Mm-hmm. E ta është të rritë, ta shonë e i pysa ta, gjithë të premte, tejte, premte, i thëmë, a ka diçka që të njavën keni dashtë në shku, dhe ta është obligimet, shkolla, këto, ta është gjallë edhe shkollë të mesme, ka edhe orarin ma gjatë dhe asi, më thëmë, menoj e një të njavën, ku kishë dashtë në shku, edhe ma ne i shkojmë shtu në djelë. Edhe tash, kjo është vit i parë që djali ka fillu me bo plane, Pa ne, do me thonë. Edhe unë po gëzona shumë që është rritë edhe po kalon mirë edhe ka me dalë me një shok, kemi me shku këtu. Okej, okay, adin shumë mirë, se tash vetë e zgjedhë që ka po ka dëshirë, së komune, se komune barën, piqoj që tua kanë me kalu mirë, piqoj që tua hajtë i shola kalon mirë, i shola pi pëlqen këtu, i shola këtu, tash aj vetë pe zgjedhë, po jo gjithmonë, po ka që e kemi me ndu me këtë shok me bo këtu të shtu në ndjeljen, okay, a është mirë për ty, a kemi me kalu ti mirë, po gjithë. Po ma kërën përshtypjen që Vlora është mami ai polici i mirë, ndërsa të është abujori polici i keq, apo nuk ka në familje? Jo, unë jam shumë tolerante. Unë jam shumë tolerante, duke qenë kështu, unë e kom fitu shumë besimin e tyne. Kështu që nuk, na, shok, normal që ai shok të thu jem, po prap nuk jeti shok e shoqe me asi, po na e kemi një relacion shumë të mirë edhe besimi është në pytje. Kur besimi e mrinë kulmin, mande e mone, s'kom hiq gajlja, adin kështu jam shumë e qetë. Tash më një mosh, djalim the 15, po. Edhe një mosh që është goxha në atë hapim për me mbrit e të ajo pjekuria, besa disa 15 vjeqare, ose vjeqar, nisin të mendojnë që tash më jam bot 18, edhe i kanë disa kështu, nisin prej një petim që është pikresht në këtë mosh, edhe shën nga një herë që mendojnë që u bot tash i madhe dhe kreti ka lirit e botës. Po, sa për ty është esha si fazë, ose si mosh që ndështë nga një herë edhe të shqetson, apo... Jo, shumë nuk kom po menoj, fatmirë së zotit, unë s'kom pas i deri tash, s'kom pas i zero shqetsime në relacion karshi fëmive, tash. Gjithkush ka që me folë mirë për fëmijët e vet, po unë sinqerisht i kom shumë fëmijët e marë edhe nuk kuptohemi shumë lehtë, ja di dëshirat, ja di kërkesat, edhe ata e din që ka du unë, edhe ata e din që shkom qef unë e mi bua fëmijët e mi, edhe kështu që me të vërtet e kemi një raport super të shkëllqyshëm. Okej, edhe tash përbesoj me rritjen e të në e ti me bujarin keni më shumë ku edhe mundësi që me ishiu ndështa edhe ku veç mas. Për ndryshe, me bujarin kur është hera e fundit, kështu që keni bu një udhtim veç mas. Unë edhe udhtimet veç mas, unë i marë fmit. Po. Unë nuk moj, unë e jom konë dhe vazhdoj me që, unë jom e lidhun me ta, jo ata me mua, që pëtën që shike lidh mit, o jo bre, unë jom lidh me ta. Unë, na përshamu kemi shkuar për cilim në Prizren do ku festin, unë e marë edhe nane, babi, në një hotel, kur ata flajra ato, na dolim dirin më njës. Adin që kështu po, kom qef me qenë ofër tyne me ditë që janë që aty dikun, edhe se kështu kom qenë, nuk është që s'kom qenë, për shumë kemi shku në një koncert në orë dhe jemi këthy, po une zemra dhe me ndolë të veni që e di që e na 400 km largë. E kështu që nuk, edhe ku do që të shkoj,
Unë gjithmonë i kom ata me vezi. So e komenton bujore këtë pjesën tonë dhe ato? Jo, njërë, jo, nuk e komenton sa e mje. Edin që shëm, ka pranu që shëm, edhe a i thot gjithë më fmive, i thot nuk ka liber që kom ledzu edhe s'ka film që e kom po që ka najnon matë mirë në botë. Gjithë më i thot fmive, jo, e ka pranu, edin, mje, ma din ata ritmin e zemrës që së më lërë rahat edhe kështu që, jo, okej, jemi shumë. Okej, unë jem shumë kureshtore, ndoshta ti e ke thonë edhe ka dikush që t'ka pyt më herë, për jam kureshtore me ditë pak për filet e lidhjes tënde me Bujore. Të bëj sa pak nostalgjike. Jo, jo, jam përsërit shumë, unë nuk po pritoj, po jam përsërit shumë me thonë, po ta thonë. Ma thuj t'lutem. Prishtina është dhe një vogël, edhe na krejt njemi me zveti, edhe shoqnit po thuaj se i kemi të gjithë, të njejta, shoqni mas shoqni, shoqni mas shoqni, nuk është diçka specifike që shemi taku, po jemi taku qështu me një grup të shoqnis, edhe mandej filon eshe që e kini farkimie, filon të pëlqen muabeti, filon të pëlqen që shduket, edhe a ki po, kur të bjen dashni me dikon, ki gjana tjera shkojnë natyrshëm, dhe më një gjithë shka ka shku natyrshëm, edhe kështu ka fillu. Bukur. Një histori prishtinose, për mes grupeve shoqnore të përbashkëta dhe që... Po, se, shoqni të përbashkëta, gjenerata, nëse, na po flasim për një kohë që s'ka qenë kjo, s'ka pas, kjo popullësia s'ka qenë atë që dendur në Prishtinë, në qenë i numër i vogël. Nuk ka qenë fort vlog i madhi për durimit rjetëve sociale, si kursat që... S'ka pas. Shumica takimeve sot, për shambull, nisim prej shkrimeve në rjetët sociale, dishka të tjilë. Jo, nave që kena pas venet e caktume, ku del Gjevde Doda, ku del Sami Frashri, dhe kështu kanë qenë. A i ka qenë për 20 vitin 1997, që për rjetët sociale, as kena po andër shumë përshqin. Okej, Vlora, me të pyt pak për pjesën e aktrimit edhe serialeve, ndoshta edhe kyqës tënde dhe angazhimit tënde në ndonjë projekt të mundshëm, ose në projekte televizive, ose në teatr, që shqëndrojmë këto? A nuk pëdën te, a qka u bu? Kështu, ka qenë pi. Une, në fillim, do me thonë, kom qenë shumë angazhume, okej, kom punu në tri teatrët njëtën, kom punu në dy televizione, edhe kom qenë pjesën a i fushote, qka do si aktore, do me thonë, kom pas një 12 vjeqarë shumë të ndjeshën, edhe ma ne i vjen ajo kua, ku ti një nevoj me plëcu një stiktim biologik, edhe vendosë me po fëmijë, edhe kur kom vendosë me po fëmijë, unë i kom shkëput kontratat, edhe me teatr, edhe kom vendosë me mbajt vetë serialin, se ka qenë i përshtatëshëm, kom mujtë me punu, edhe me përcjel shtatëzanin mirë, edhe me përcjel rritjon e djalit. Se orari nuk ka qenë shumë i madhë, edhe ka qenë mazdite, ka qenë shumë kohë përshtatëshme për mu, që bujari vike pri punës, po. Edhe kanë qenë 4 ditë jave punë. Edhe mandej nuk kom pranu, do me thonë, nuk kom pranu asë një pun e cila ma ka cenzuru prioritetin tem familjar. Së së përdi që është më shprema. Super e qartë. Se gjithmonë në faj, se gjithmonë një jemi në faj, po më nëjë gjithmonë një në faj që si e në shpia. Këto e ka gjithdo nanë, unë e di, po të ashtë e ose vendosë adin qka unë e përdu me konë rahat, se një nanë e qetë rritë fmit ljumëtën, ose donë me përcjel edhe karierë, po ki milion pak keqë fmit, ki milion se puna jonë, profesioni jonë të ski qare, pa e njonë keqë, se krejt punë tjo natën, këto gjithmonë edhim krejt, edhe gjithmonë përsëritëm, i prova tjo natën, shfaqit tjo natën, gjithmonë është kua kura ta ka nevoj me rame flejt, ka nevoj mushqy, ka nevoj përgji, ka nevoj edhe të si aty, edhe s'munësh mja pranu vetës që te ke pru në jetë edhe ta është pja merë bukën me vetë, edhe nuk po i aty. Kjo është shumë, është të dhimshme, po ti e vendos vetë qka po donë. Apo donë me qenë e qetë edhe murit ata mirë, apo donë shumë me stresë dhe shumë me ngarkes të madhe. Edhe unë e kom vendos me qenë, se qetësiat të gjithmonë ka rezultatë. Gjithmonë, kur je vetë i qetë, a ke po kretë punë të që shkojnë mirë, edhe eshe që u e bona qëto pas ka rezultatë, sepse jom rahat, jom qetë, adhe një masi se kur i ki pëllot, gjithmonë, edhe që kjo ka qenë arsyja, pëse unë, edhe ma nej dikur, është taj komoditeti që janis me pritu, me thy, atë rahatin, s'po di, unë nuk jom, bujari ka një produksion, edhe, do me thonë,
e kompenzoj këtë kohën edhe të punu aty. Ko kompani filmike, edhe që do me thonë vazhdimisht e kom një farë angazhimi edhe aty që ma përmbush, që unë thëmë që okej, është njëmë shumë e knoqën, që të të vazhdoj se shumë i rekom edhe këndeja, edhe kështu që ajo ma ka kompenzu, ma ka përmbush pak, nëse kisha mujtë me pas një farë zbrasie që nuk po punoj diçka konkrete. A kishe thirjet shumë ta ose ndoshta presion pozitiv, qoftë prej kolegëve, qoftë regjisorëve dhe skenaristëve që sigurisht pas lindjes edhe pas një periudhe ndoshta të konsiderush me të rritje së djalit, ku konsiderohet që pak një 3 orë mundesh me u largu në përshfaqje ose në përprova ose në... Po s'janë 3 orë. Si janë 3 orë, ti he natën dhe lë mëngjes, aty s'ka orë, s'ka orarë, që kjo është e keqe, se me pas një orarë, ti e din, edhe i logari dosane, po ti edhe ti kur hinë në emision, ti nuk e din që a ka mendu, ani kur je eksterjer, del një retë, a blokon djelin, edhe regjizorit atë duhet me prit 6 orë, nuk e din sa orë, po bon, 6 orë, diri sa ajo reja shkojnë edhe ti vazhdan. Edhe ti suni, ku i kimi thonë, o jenë ato e prit një re me kalu qëndej, apo kuptan, këto janë shumë, na që punojmë, na për ne kjo natyra e punës është editun, na edim shumë mirë edhe na njeni tjetëri s'kina nevoj mjë arsye tu, po të një fmis, një bebës edhe dikush që ka mu përkujtes për to, adin këto e në arsye, vetë s'mun është muratu, vetë. Ka ndë një plan me dalë prej këti komoditeti tashme me qenë se fmit jënë 15 vjeqar. Ku këto krejtë po ma përkujtë, ty tu kanë rritë mo, që të e kom që të ditë, ty tu kanë rritë mo, ty tu kanë rritë mo, fmit. S'ko më mu arsye tu, edhe pëse sigurisht për nanën, fmiu, ku me ditë sa vjetë me i buqë, po jo, veç tashte, jo, to është normal që nga rkesa nuk është e njëjtë, bile nga rkes fizike mu nuk kom, ajo, adin nuk tashve që rej me thonë, se s'ki mu nga rkes, qika i ka 12, djali i ka 15, ti mu nga rkes fizike kur gjo nuk i ndaj tyne, pësi qikën po, normal, asi, po tash s'ki, mi vesh, mi desh, mi lam, me pas 24 orë ndorë, ato, të me thonë, aveq rem, kur thonë, po lodhe mi valazë, asi, se s'mos lodhër, se ata njën të zotë mu mi kry krejt vetë. Do me thonë, paska mund si të shruhem në naj projekta. Paska, paska, i kemi diso biseta, nuk di qka, asi, nuk mu i me thonë kur gjo, se nuk po mre zemra, halo për diqka. Okej, që shëndrën bujore në këtë aspekt, so e ki kravetës që ndoshta të rikthehesh në një projekt? Aje ko, veç ti ji rahat me vetën tane. Për ndryshe, këto krejt me na gjona, edhe ajë më thotë, fmit jën rritë, gjithmonë më thotë, po fmit tash jën rritë, pse pja bojnë gojle, fmit jën rritë, shko, bone, po ani, fmit jën rritë, o, gojle, edhe ajë ko shumë fmit jën rritë, veç prap vjen të ajo që qësht jeti rahat, që ashtu e vazhdo njëtën. Okej, mes ata të dytë, normalisht fmit e tu, po kjo ndasi janë nga një herë me qenë se janë të dy gjinit edhe djale edhe qik, i keni nda me bujarin këtët? Jo, jo, jo. Nda në kuptimin që më shqef pak shiret e njonit? Jo, jos. Cili kanë gjasu më shumë me ty në karakter? Po di, të dytë kanë gjona edhe të mijat edhe të bujarit. Nuk e kena... e, kjo krejcion, kjo krejci bujari, jo. Gjithë mund gjejna, e, që kjo si e vlorës, që kjo si e bujari, kjo si e vlorës, si e bujari, po kështu konkretisht, jo, s'kom diqë, s'muj me thonë kjo është krejci korona, ose si bujari. Okej, për gjatë kësaj kohë, kemi pas, sigurisht, edhe shumë seriale, të cilat ju e në ofru qytetarve publikut Kosovar, seriale të cilat disa më jetë gjatë, disa që kanë përfundu, e disa të tjerë që kanë rini, se vazhdojnë edhe sëtë. Besoj që ke pas mundësit pak tërë me i pa një herë ose me ditë që... Qka përdojtë? Po, ndështëta jo me i pa epizod për epizod, por nuk e di besoj që prej defektit profesional, prej të kemi kështu në altë shujem që qka kam po, edhe në pak tënë. Qështë duken me apë që një mendem të përgjethshëm për serialet tona? Nuk po di, është mirë që po ponohet, unë e gjitha ta i kom kolegë, edhe mirë është që gjenë hapsin edhe gjenë mënyra mu financu edhe me punu, se ata kanë kryu shkollë për ato edhe e mendojnë me vazhdu një tarë me duke punu në profesion të vetë. Shqo që unë i përgëzoj gjithë edhe mirë që po punoj. Okej, ndërsa së fund me dim që akteve keme kështu të dhe kampionatin botrur në kamarë për që apëmendje, edhe vlora me futbolin ose me sportin, ka vlorë të regojnë? Jo, heqë, jo, heqë. E që definitivisht e gjënë si jom asë tifoze naj ekipit, asë nuk jom tifoze futbolit. Une, ma herët,
kur njecë kom për cilë asë një deshje. Mm-hmm. Do me thonë, ka qenë absurditeti maj madhë une mu ullë, edhe me shiqun 90 minuta një ndeshët futbolit. Ka qenë e pa mundun. Mm-hmm. Po tashti, djali, si grejtë shqiptart, ishë shumë i pasionu mas futbolit. Edhe ka shku, i ka pëlqy shumë me për cilë ndeshje, te për shumë. Edhe kur është maj vogël, kur dënë me për cilë ndeshje, ka qenë me pas atmosferë në shpe, edhe one për hirë ti, jëmë ullë, kur njëtë se kom refuzu dhe i kom kësyrë krejtë në deshë e ka kësyraj. Do me thonë, për deri në 2018-ën, mos së mdra për Real Madrid krejtë, të të regoj krejtë. Po se si jëmë ullë, vis mja bot qefin për një, me i kom kësyrë me vëmendje, se kom pas qef, a i be kalu mirë. Okay. Se edhe bujarin su në gjejshëm, na gjithë natë me qenë për me për cilë, kështë që une kom qenë besnike ti në gjitha. Bile, kampionatin 2018 e di ma mirë, okay. Kom qenë, atë, kom pas qa me fornë, e tashti, ka fillu me kësyrë në deshët, me shok, shkojnë të një shok, vjen një shok në shpe, e kemi aty ofër një lokali kësyrat, e tash unë jam liru, edhe tash nuk i për cilë, po për hirë ti unë e kom për cilë shumë, bile Real Madridin, shumë e kom për cilë. Edhe, po, normal që Zvicrën me Sërbin, Nuk ka kërë që se kemi kohë. Da është di mos të kuptan të kërë që ato se kom për cilë, që ato e kom për cilë, edhe e kom për cilë me shumë, po më doku që atë në datë krejt kina pas nevoj për një kardiolog, se krejt ve në dulë, së tamë rapë një thanit, krejt ve në dulë, edhe e për cilëm, edhe po mënoj shumë mirë, ndodhi ajo që ndodhi, e ta shosh një histori që shë bujori a shpjegoj ke djali të amë që shumë e këmë këqyrë, ajo shumë që sharoke, po nuk pe të regoj se më kujtu në moment, po atë loj e këmë për cilë, edhe për mu, kampionati normal ka përfundu atë natë. Qërem, ta shë për të gjithë ne, Kosovarve, ka përfundu atë natë saj përket këtë në parametrave emotiv, se emocion matë nolt, s'ka me pas asë një Kosovar, asë një shqiptar. Jo, s'kunde me pas një emocion, ka përfundu kampionati. A kështu teknikom emotiv që janë, emotivin e hekim, teknikën do të shqyqojnë të gjithë të apasionuarit të futbolit. Edhe po kanë që ka me pas se po buhën super, super... Po normal, që është një event shumë adhështor, edhe të cilin e ndjekin miliona njerës, edhe normal që presin me pas spektakl të mirë aty. Okej, në këtë pjesën, jashta për kujdesit të fëmijëve edhe këtë angazhimin që ma përmende në kompaninë bujarit, që angazhohesh aty edhe ja përmbush në dështa vetës pakat mungesën që e ki. Qka ka vlora tjetër, hobi ose që e bën kështu për knatësi? Si jeme me gatimin, jeme ledzimin, jeme ecjet, me shëtitjet, jeme detin apo me malin? Që më pritë, por në pyte gatimin. Gatimin nuk e kom pasion. Duna, po më nëjë se jena bo kështu palestrimin dhe gatimin e kam pasion, krejtu bu një modi onë, se kom i që pasion gatimin, duna me gatu, se duhet me hangër diqka. Duhet me hangër edhe duhet me gatu. Edhe jo veç diqka, po diqka që është e shishme, e që do këtë mire, që ka vlera ushqyse, e kështu. Ato e boj se duhet me bo. Masa asoj libri, po, librin, një për shprive matë mira që menoj që mundet me pas njerin këtë jetë, është ledzimi, definitivisht. Koha që e kalojnë ledzim është koha maj mirë, edhe me pas mundësi, ku shë di edhe so, na jere e kaj ditën që të mos zotë së smriva me ledzimatin, kështu që po ajo. Eci në kom një farë rituali që gjithë më në gjësë eci, po jo gjatë, do me thonë eci veç, sa me ne përmbush, mi thoni, bona vetës mirë. Edhe ato jona i farë pasioni, veç e kryjsa që duhet minimu pak zamrës tem. Edhe... Deti e mali... Jo, deti, ja. A utimet që shë janë si familje, se veç me bujarim të që jo. Ani nga katër, gjithë katër jemi. Detin, po, detin e du shumë. Verën e du shumë, nëzetin e du shumë. Shumë e du, krejt më bojnë ajgare me mu që shumë i me durune, veç që normali tut në arizëve të djelit me nejtë, se mu as ajo 12 derin 3 kështu me nejtë në pik të djelit së më pengon. E du shumë dzetin, e du shumë detin, jo nuk e krasoj me malin, heq, po mene i mali ka të mirat, shumë asis, nuk e diskutoj, po deti është
shumë. Hinka, hinka pjesa atyre. Si, si e lindu në muajt e verës? Po, në korekja me lindu. Perfekt, nuk ka përshkrim më të mirë. Unë thëmë trunit, edhe lëkurës tampi, bënë mirë nxeti. Temni që të nxetri. E, edhe unë kisha po qef, edhe pse është e qutitshme, se unë jam në prele lindur. A, nuk është, a një prilli është muj maj mirë i vitit. Falinderit. Ti kur vin prill edhe vetë edhe për nime është shumë i bile për nona që i lindin fëmijët në atë stin. Specifikisht në atë muj është kohë shumë shumë e mirë. E paske, jo që s'ke shtu e thonë që si ki fëmijët e mirë, po mas i paske edhe në prill, edhe dosha. Po, po. E unë dosha? Po, po. Perfekt. Unë e dashë kom edhe nonën, dashë kom edhe motrën. E rëthume. Po, po, fantazia. Pozitivitate edhe dashni që nga rëthume. Në dosha që shtu jemi. Shumë jam fati unë për një me po. Vlorë, kur jenë ato raset e rola, kur te edhe bujore arinin e një, mos marveshim me një ton pak më të lartë e që ndështë ta kërkon një një orë, mos komunikim. Kem. Ofa. S'po di... Kush është ajo tim që mundet me e pru situatën dhe i këto që është e pa mundur, se ne jemi njerëzë dhe... Jo, jo, po normal që ka si tim, apo di qka ta është i... Që është kur të pytë që ako specifikisht, për që ka ndodhë mësë më pajtu. Une e kom diskutimin e madhë se që është ja politike, të ashtë e... Nasë më i nga mi ikës, une shumë kisha do është mësë më përfshi kur në ato, po du më i më përfshi, se po jetojmë në to. Bujari shumë acarohet dhe te për shumë nervozohet dhe shumë me nerva e merë dhe shumë shqetsohet për situatën cilën bon. E që tu e kina atë debatin matë madhë që adin pak ma shli, relaxo, se sën pëndran, adin nuk po, nuk me thonë që ajdi po nervozohme dhe po tranohme dhe po qonë peshë dhe po përtasim dhe inkup qëllës edhe ajo po ndryshan, ajo nuk po ndryshan, që mere ma shtruar që thonë këta. Aty e kom, ajo mu, po mënoj mdhim, ajo është për nime që mdhim dhe mdhimët se shumë a i kurbot nervoz, a i e ka nervozën shumë të naltë, po edhe nuk me thonë që ndreqit diqka me ato okej, po kur gjo s'ka rezultat ajo, e që tu i kina debatit ma shumë, po leje, letë shkon, mos u mirë, se nuk po ndrod, nuk po bot, po unë e di që a i krejt qka e ka me të drejt, se po duhet me qa në ambjent të egrë, me gjyks, adin se s'po mund është me jetu, ato krejt pedina, po duhet me marë pak ma qetë se kjo është organizëm, adin së funksionon që ashtu me gjithat stres. Ta shpërshyzoj rastin me na folët e në amën bujarit mësë kondo një krejem të ri që mundim me pas, e dim që shpeshere shumë prej situatave që na kanë shqetsu krejt neve si shështëni, janë thonë mes kongës edhe pikrish mes vargjeve që bujarit ka interpretu. Unë menoj që e ka qenë opozita e parë. Definitivisht. Për mes kongëve. Po, jo, tash nuk e ka një asë, po të që akum pas me thonë e kom thonë. Që akum pas me thonë e kom thonë, jo, s'ka diqka konkrete. Okej. Te, ndo një herë ja kërkan, ose ki qef që me po një diktim ose ma këtim? Jo, unë e kom qef, mos me ndalu së shkruare, se a shkruun tepër mirë, kanë këtë trojës, tekset të trojës, jo në tekset të bujarit. Edhe është shumë gjuna, mos me pas, të shkruje, oke, po të shkruje, adin ose dikush le t'i këndon, ose po letjesin të shkrume, diqka hyrë në punë, mu që kjo më dhimët që aj nuk po vazhdojnë me shkrujt, se për një me tekset e ti kanë shumë kuptim, edhe jonë, pa men, se thonë vequne, se tash gjithkujt i duket, njerës e familjes që bojnë mirë, shkrujnë mirë, kështu, po ato tekste për një me janë shumë mira, edhe mu veqëm vjen këtë që ka ndalu së shkruari që është për një me damë shumë i madhë. Okej, dhe unë shpesoj me insistu ti ma shumë edhe me arrit me binë bujarin, se sinqeresht e dim krejt neve qëfar kongë edhe qëfar do me thonje kam pos për brenda kongë të dhe qëka kam përmbojt. Ta shemi në prak viti 3, edhe pak jovë, që shikeni familja juj këto festat ose ritualet e pritjes e viti 3, jeni ju 4, zgjerohet rethe. Po, po, unë veç kom gjemë një thirë. Unë thëmë, veç njeve mësë nga përshirati, një që vetë letë vinë, veç nga... Po, veç da një duesh për gatu. Po, qëre, ma e kena, bujari, për viti 3, gatun bujari. A po? Bujari gatun shumë mirë, por nuk gatun në për ditë shëmëri. Se jo shko kuj kohës, jo se unë i përshtuat nga ma shumë fmive, që ka dojnë, se për ndrysha e gatun është shumë po për vitri ose për naj fest saktume, a je merë përsi përse
edhe i pëlqen me hongër shumë, okay. edhe i pëlqen me asik, kështu që nuk e kam gojlën atë. A veç ato pjesën e brumit ma le nuk krejtë, se aj me brum nuk din, nuk i shkon, se këtu pjesë tjera do me thonë që ka ko krejtë, aj i përfundon. E pas ka ndihmes, shu se po, për festa, po. O, s'kemi bu. Na i fest publike, krejt familjor. Tu ta mu shpinun e. Jo, për se qëre, kur kanë qef mi të vegjel, gjithmonë, ku mi marë natën, mi qumë, mu këthy me ase, prej asoj kohë më kamet. Letë vinë, veç fmit, kër i vjen koha gjumit, ata me mujtë mi ratu, se këne i letë bo qka dana. Më kamet prej asoj kohë. Jo, në... Jena, ke jemi në një fazë të renovimit pak të shtëpisë, edhe a beson që nuk kemi diskutuar se e di që kam e përfundu gjithçka me 25 dhjetor, okay. edhe shkaku i kësaj na ka marrë, adin, po na merr energjin pak, edhe nuk kena bo në një plan konkret, po pa dyshim që diçka kena me bo, okay. si krejtë. Sigur të përfundon shtëpia me 25 dhjetor. Që shtu ju në fjallë. Jeni me mjeshtrat Kosovës të punua. Po, vështë na kena ditë mi zhjetë mjeshtrat, t'jutna. Po, se nuk bën me i përfshi krejtë atë. Vluru nuk në qa shumë. Po, se thashtu. Në këtë bisedë, ndështë ta komujt me të tinglu të e përsëritu në pytjet, mirë po në po ata për hirt parë, edhe shikusit e një kafe prej shpiz janë të gjerë edhe të ndryshëm prej moshave, e po ashtu edhe kemi një target shumë për cilët unë gjithmonë knaqna që e di që janë shikus të regull, janë bashkadetarë të në diasporën që e kemi super aktive në një kafe prej shpiz. E di që televizioni ju e ka një audiencë të madhe atje edhe... është mirë edhe na këtu me mujtë me punu diqka për ta. Unë e thomë se diqysh neve na do këtë që veç ata po punojnë për neve, po unë e thomë ku me mujtë neve pas na rast, me bo, me prodhu diqka që edhe ata me di që dikush po menon për ta edhe po bën diqka për ata muni mirë. Dhe falinderit shumë që e rrë dhe të sët, edhe më tregove pak që ka e të bo, që ka ke bo, viti ri që pritet marë, për të rojë sukses, edhe une për një me, për kom qef me të paty në që ato biseda që ke njës me i bo, hajde njonën, bile njonën, jepi një epilog edhe të shuhim diku, sepse tash kjo veç e imja, po une po e thëmë, po e di që e mendojnë edhe shumë të tjerë, po i mungan edhe teatrit edhe televizionet. Ok, falinderit shumë. Mos ma bo, okej, vetë rrash. Unë ju përgëzoj gjithëve, jo veç ty, gjithë bashkëpunëtorët e këti emisioni, se me të vërtet natyra në televizion është e lodhshme edhe është të merë shumë energji, shu që përgëzime për gjithë që ka punani edhe që ka prodhani. Faleminderit shumë, knaci. Do shkojmë me vllokun e parë të marketingut, pasoj bisede që e nisëm të djelen kështut me shumë pozitivitet dhe me shumë historit bukra që na ndajti Vlora me neve. Këthejemi ne pas pak.